do të zbresin përsëri protestuesit në shesh me qënë se tha që misioni do të vazhdoj, bëhet fjalë për këtë verë apo bëhet fjalë për vjeshtën? Pyetja e parë. Misioni do vazhdoj me një projekt të caktuar, nuk mund them se do jetë vera apo vjeshta, por ai do vazhdoj në format e ti, gjersa në fund do të kaloj qyetarët në shesh gjenë realizim e qëllimit tyre. Misionarët në shesh gjenë realizim e qëllimit tyre. Dhe pyetja e dytë, ditën e djeshme pam që në shesh ishin edhe deputet Partisë Demokratike të cilët deri më tani nuk kanë qenë për krah jush, pra nuk kanë qenë pjesë e komisionit të rithemelimit apo nuk kanë marrë pjesë edhe në proceset që ju keni organizuar, siç është edhe zgjedhja e kryetarit të Partisë Demokratike. Pas kësaj proteste, a keni pasur apo dhe përpara keni pasur komunikime me disa prej këtyre deputetëve që dhe a besoni ju se në shtator do të keni shumicën e grupit parlamentar të Partisë Demokratike në parlamentin e Shqipërisë? Lidhur me pjesëmarrjen e deputetëve të Partisë Demokratike, unë gjykoj se ata kanë përmbushur një detyrim moral, por dhe ligjor, ata janë deputet të Partisë Demokratike dhe janë gjetur midis zgjedhësve, midis mbështetësve të kësaj partie aty ku duhet të ishin. Kështu që në këtë rast unë i përgëzoj ata. Ka qenë e hapur, unë e kam deklaruar që protesta i mirëpret dhe i keni ftuar që të gjithë deputetët përveç asaj këshillës që e morët veshim. Kështu që në këtë aspekt nuk kam unë asnjë ndyshje që ata janë deputet të Partisë Demokratike. Natyrisht nuk injoroj problemet që ekzistojnë, por uroj dhe shpresoj që ata që vënë Partinë Demokratike të parën, ata din të marrin vendimet e duhura. Ata që vënë të parën Partinë Demokratike, din të marrin vendimet e duhura.